vendi dhe koha u përzodhen, edhe mënyra vrasjes gjithashtu. Naim Murseli duke se përka diti gjatë planin për të vrar bashkëshorten e ti, Liridona Ademaj. Kërkesa prokuroris për saktim të masës e paraburgimit ndaj Naim Murselit, autorit të krimit Granit Plava, se dhe kushtrim kokalës, ka hedhur më shumë dritë në bitra që ndodhë në brëmjën e së mërkurës. Për ta kryer vrasjen, Murseli angazhoj Granit Plavën. A ti e apremtoj i 30.000 euro dhe planin e bënë së bashku. Se si pas dosi së prokurorisë fillimisht Naim Urseli, rët një javë paranates kritike, u takua me kushtrim kokallën. Naim Urseli ka të reguar të pandehurit kushtrim për problemet e ti bashkë shortore me tani të ndjerën Liridona Urseli. I pandehurit kushtrim i ka thënë, unë ta zgjidi këtë punë dhe ndërko janë morvesh për një aksident të inskenuar. Se si pas prokuroristë të dy o takuan edhe në një ras tjetër, ku kua kala i adha murselit numrin e telefonit të granit plavës. Inskenimi në in gjares dhe kryeri e vrasjes do të ndote më 29 nëntor në ora 20.25 minuta në fshatin bërnic në një pjesë të rrugës ku mungën drysimi publik. Derisa sa i pandeurin e morseli ishte duke levizur me veturën e ti në të cilën kanë qenë ndjera Liridon Ademaj dhe dy fëmijet të tyre. Pa mas ka dal para veturës i pandeuri Granit Plava me mos në kuk dhe revole në dorë. Ku si pas marveshjes para prake i pandeuri në i morseli me fëmijet kishin dal nga vetura dhe ishte larguar nga vendin gjarjes kince për të ikur, ndërsa në vetur kishtë mbetur tani e ndjera në kërkesën e prokuroris të reguat se vrasja u realizua me një plumbë. Granit plova që të ndjerë nga fërësia me një plumbë në qafë dhe si pasu e plagës dhe kje pruar e ndjerë Aliridon Adema i kishtë ndëruar jetë në vendin e njarës. Kjo vrasje konsideruat si një prej më të rëndave që kanë ndodhur në Kosovë në vitet e fundit. Pas së ansës, ku të pandehorve ju caktua paraburgimi për i 30 ditësh, ata janë transferuar në burgun e sigurisë së lartë.